Kush tha ty që unë nuk kam shumë bola jashtë, arusha, si këto, dhe më thënë? Po që do këtu brënda? Ne me ti po na nxene Po pra, që do ti bolin? Pse e ka xheloze për bolin? Që du, nuk e du. Ti që të jesh e qartë, se ta thash dhe atë që pretendojnë që e ke, mund ta bëj këtë vit, nuk e asgjë për të cilën unë mund të kem një farë interesi, jo xhelozie, po as interes. Mos vallë ti më shef pak më lartë se sa vetja dhe ke xhelozi dhe doja të më ulje? Unë mendoj që je shumë më e bukur se unë dhe shumë më e mirë. Faleminderit. Edhe unë e mendoj. Por në tjera aspekte jo. Edhe unë e mendoj. Në tjera aspekte. Në tjera aspekte ne nuk mund të krahasohemi sepse ta thash, unë jam shumë real dhe ti je shumë fake. Në tjera aspekte mund të Dhe nuk mund të bëhesh një krahasim se jemi me etalone matëse ndryshe. Unë jam te vërtetësia, ti je te fake-u, jemi totalisht kundra. Nuk e përcakton ti këtë gjë. Në tjera aspekte mund të blesh ndonjë gjë nga unë, ta thash. E përcakton gishti që mohove dhe të gjitha gjërat e tjera. Jo, ato janë iluzionet e tua dhe ato nuk përcaktojnë asgjë, përcaktojnë vetëm mendimin tënd. Jo. Hajde, për kena tash i lejet që Përcaktojnë mendimin tënd, i cili tek unë nuk vlen. Më vjen keq, po nuk vlen mendimi yt. O, ka vlejt mendimi im ke ty, o ti asnjë mendim tjetër këtu brenda nuk e marr parasysh. Në qoftë se ka i rob këtu që ty të ka mobilizu, jam unë. Aq.